se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Sot Çoku u shkundi brekët shejtani, edhe vendosa të marr një çadër modeste. Mm-hmm. Për shtatë shumë duar tërkitje. Faleminderit. Para se të shkoja në studio atje ku isha, piva i kafet shpejt e shpejt dhe nuk kishte një vend ku të lija çadrën, edhe lash diku. Po pse mor çadrën sot nuk ra shi? Po thash, ua, sot ka qenë rrebesh moj. Jo, në mëngjes ramoj ti çfarë? Në cilën Tiranë jeton ti li? Atje ku shiu nuk i prek të pasurit. Jam tek ajo zona, po çfarë pasuri? Dhe populli thjesht largë me shikoj. Bien Italia, aty ku është lei. Është ditë Albanës, fukaraj meriton lagë, ti e thash, edhe la çadrën diku aty në cep, ke tavolinë. Pra jemi për ju që po dëgjoni tek me ty e kam me ty dhe të shohim se me kë e ka Eliose. Pra bëra pagesën, shkova në tualet, dal të marr çadrën. Ne zgjetë çadra si ishte aty. Pra unë e kam me ty që je masakruar çadra, zoti më se bën 15000 lekë. Të pafstyr. Dëgjoj, edhe di çash më forta. Që kamarieri të thot Lore, se s'ka problem këtu. Po nuk dua ta lej këtu, se ma marrin. Edhe gjithmonë më marrin. Ato e dinit fortën. Ajo java që ika në Austri, besoj kujtohet. Një miku im kishte një çadër. Edhe pim kafe, po në Austri, ë? Po, një kafe nga këto. Nga këto austriake të stil Tanger Look, kupton? Tanger Look. Në rregull, pim kafe neve. Çohemi të marrim çadrën. Çadra nuk ishte. Pra dhe austriaku ta vjedh çadrën. Dhe austriaku që hudh lekun e vet. Nuk është vez shqiptar. Është vez botror. Është vez botror. Kështu që me ty e kemi me ty. Ose me ata po vet që... tani mirë që e kemi këta vet ke vjedh në çadër. Jo, nuk kanë vjedh çadër. Do ta bëj këtu deklaratën. Aha. Hajde mo, një jetë kemi. Unë po. Ke vjedh? Po, kam vjedhur. Kam vjedhur një gjë njërë një jetën time. A, njërë. Kam vjedhur një, në një, mani me këto dyqanet e disjeve. A, kam ke vjedh si di. Kam vjedh një kaset Leona Qereti. Kaset Leona Qereti. Po pse mos i kishe lekë? Jo i kisha. Po thjesht kishte fiksim, nuk donte me udh lekun për atë kasetë. Nuk dohet me udh parën për Bleonën. Uh-huh. Meritoja ta kish. Dhe vërtet e kam vjedhur albumin parë i Bleonës. Po, të mësh. Kaset. Të dha më shumë adrenalin procesi. Po, po doni dini se ku e kam vetë. Nxirre. Ka qenë verë dhe nuk kam pas xhinse, kam pas tuta, edhe kanë qenë pa xhepa dhe jam detyru. Të mërshme. Kurse unë çadrin e kam marrë disa herë. Ka detyruar. Elios, më pa takse. Jam detyruar ta vëtë të sa vënde, se që të bëjë. Edhe të ka dalë, të ka dalë në formë katrore, apo? Si ka dalë forma? Të shi nuk u bërë. Nuk e thënë gota dua, po këtë du të provuar me këtë. Ua, këtë që ka super klient. Ua! Ti e tamam nga ato me 4 ore. Implantet. Ja vetëm një herë moj gra e kam bërë këtë krim, nuk e bëj më dhe me Bleon. Shumë mirë. Ti çadra ke vjedhur? Disa herë. Jo, jo, unë kam vjedhur, kam shumë siklet, e kam të marrumit. Kështu që ato të thyr me shumë me tela. Ato me tela të heqme. Nuk justifikohet, nuk ka të mjell. Unë ju kam shpëtuar, nuk ju kam vjedhur. Nuk kam vjedhur kur, por e kam fiksim që pas çdo dite që bie shi, unë hum çadra. Ti e nga këto që e hum. Mi vjedhin këto... ose i harroj diku. Ti e filantrope je ti. Unë i marr këto, unë i harroj me logo, ke parasysh banka, gjëra. I gjezdisti sa ndikte. Aman, pse s'keni vjedhë herë peshqir kur keni qenë për pushime? Dua të them peshqir. Kemi qenë një herë në Kaliforni, unë dhe mami im, edhe morëm një makinë me qira, shumë mirë. Shkojmë ne te hoteli edhe i them unë në një jetë tjetër duhet kem qenë një person shumë i mirë, sepse më ecën jeta vaj vaj vaj. Ikim ne vaj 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 edhe thot mami ç'është ajo? I thash peshqir. Ti je ky njeriu i mirë, tha që vjedh peshqira, shumë mirë. Mori rrugën mami 7 orë, më kthy aty tek ai hoteli. Edhe unë dalu në plazh shumë mirë. Pastaj humbi çelësin e makinës, nuk e gjente dot. Humbi çdo gjë thjesht për peshqirin tim, kështu që i kërkoj fjalën. Me pas ka pas peshqiri me nëna ime. Ta mami ime tek i fajin si ti vjedh je hajdute. Nuk mbaj mend ta kam vjedh ndonjëherë një gjë, po mbaj mend kur kam qenë vogël, në fakt nuk është se vodha, gjeta një lek në rrugë dhe më ka çuar mami ta ktheja prapë ku e mora. Po si gënjen? Po ti je një super hajdute, ti ke vjedh zemrën e shat shoqi. Sa
jam hajdutja zemrash, pra. Hajdutja zemrës time. Edhe mbaj mend kam qenë vogël, kam gjetë një 10 lekësh nga ato jeshilët, edhe shkoj në shtëpi e them mamit, gjeta këtë lekun, si e morë? Lëra atje se i ka humbur dikujt. Më ka bër nami, por po nuk e vod, dhe e gjeta në rrugë. Do të do shkosh ta lësh atje ku e morë? Unë shkreta shkova e lash atje sigurisht që do e ket marr dikush tjetër. Në këto vite, më fal, në ato vite çfarë mund blije me 10 lekë? Si vite? Akullore. Akullore. Shqy, va pik, blije. Dy akullore, si kanë qenë 5 lekë. Po po flasim për breza të ndryshme, po Elios ti nuk e di. Unë se di fare ç'është 10 lekë shi era. 10 lekë, po. Ti e di, ti e me dhrami? Jeni shumë të vegjël për këtë faqe. Është emigrant. Jeni shumë të vegjël për këtë faqe. Na falni, ha, Teta Olga, jo kërkojmë ndjes. Leila, ç'a mund të blej Leila sot me 10 lekë? U jo, se tani u kujtova, kam marr në për hotele jo peshiras. Peshira është too much, këto shampo të voçkla. Tani u kujtova pas kam vjedhur. Ata nuk shon, pse më peshira? Pas kam vjedhur, tani u kujtova. Ato shampo janë si ujë me nëna ime, çfarë? Jo, ishin të mira shumë. Ishin shumë të mira. Shumë shumë të mira, këto që vodha herë në fundit. Këto vjetë, po se peshimi nuk është gjë e madhe. Tani pse bëni sikur është gjë e madhe? Peshire. Po, zemra ime, rob di shampër, familja ime ka marr rob di shampër, kështu që mos u shqetëso. Oh, okay. Po ju, ai. Këto janë kështu suvenir për të për të kujtuar. Do kalojmë te muzika se hapëm krau tash. Po na dalin zavjedhje po ndoja. Jemi njerëz mirë, i premtojmë.